Kjo është një meditim për të shëruar artritisin, afirmime dhe meditim nga Louise Hay. Unë e fal veten dhe e liroj veten. Unë jam udhëfyer nga hynorja dhe jam e mbrojtur gjatë gjithë kohës. Unë besoj procesit të jetës. Unë jam e gatshme të liroj. Unë mirëpres mrekullitë në jetën time. Cila do gjë që duhet unë ta di? Më shfaqet mua në kohën e duhur. Mua më duan dhe unë jam në paqë. E kaluara kam mbaruar. Në pafundësinë e jetës ku unë jam, çdo gjë është e përsosur. E plot dhe e tër. Unë jam e mbrojtur. Dhe gjithë rrjedha e jetës më suporton mua. Dashuria rrjedh në trupin tim duke shëruar të gjithin. Unë meritoj gjithçka që është e mirë. Unë jam në paqë. Unë e dua dhe aprovoj veten time. Unë jam dashuri. Unë tani zgjedh të dua dhe të aprovoj veten time. Me gjithë zemrën time. Unë i shikoj të tjerët me dashuri. Unë e fal veten dhe e liroj veten. Unë jam e udhëfyer nga hynorja dhe e mbrojtur. Gjatë gjithë kohës. Unë i besoj procesit jetësor. Unë jam e gatshme të lë të shkoj. Unë i mirëpres mrekullitë në jetën time. Në çdo gjë që më nevojitet, shfaqet tek unë në momentin e duhur. Unë jam në dashuri dhe paqë. E kaluara ka mbaruar. Në pafundësinë e jetës ku unë jam, çdo gjë është e përsosur, e plot dhe e tërë. Unë jam e mbrojtur dhe jeta rrjedh dhe më suporton mua. Dashuria rrjedh në për trupin tim duke shëruar të gjitha sëmundjet. Unë meritoj gjithçka që është e mirë. Unë jam në paqë. Unë e dua dhe aprovoj veten tim. Unë jam dashuri. Unë tani zgjedh të dua dhe të aprovoj veten tim me gjithë zemrën tim. Unë i shikoj të tjerët me dashuri.
artriti në duar ose gishtat në artrit përfaqësojnë këto ndjenja. Nga këto ndjenja është krijuar kjo smundje. Dëshira për të ndëshkuar dhe për të faqësuar. Dhe ndjehen personat që kanë këtë smundje sikur janë viktimë dhe sikur gjithë tjerët i kanë fajet, sepse ato ndoshta kanë dhënë shumë nga vetja e tyre dhe nuk e kanë marrë të njëjtën që kanë dhënë. Prandaj, në këtë rast duhet përdorur shumë shpesh afirmimi. Unë shoh me dashuri dhe mirëkuptim. I mbaj të gjithë përvojat e mia në dritën e dashurisë. Unë shoh me dashuri dhe mirëkuptim. I mbaj të gjitha përvojat e mia në dritën e dashurisë. Unë shoh me dashuri dhe mirëkuptim. I mbaj të gjithë përvojat e mia në dritën e dashurisë. Dhe smundja e artritit në përgjithësi në gjithë trupin është sepse ndoshta ndiheni të padashur, ndoshta mendoni se nuk ju duan, ka shumë kritika dhe ka inat ose mlef. Dhe kjo krijon këtë smundje. Prandaj ne këtë duhet ta ndryshojmë. Çdo gjë është mendim dhe mendimi ndryshon dhe le ta ndryshojmë. Pra nëse keni artrit, do ta përdorni këtë afirmim. Unë jam dashuri, tani zgjedh ta dua dhe ta miratoj veten time. Dhe të tjerët i shoh me dashuri. Unë jam dashuri, tani zgjedh të dua dhe ta miratoj veten time. Të tjerët i shoh me dashuri. Unë jam dashuri, tani zgjedh të dua dhe ta miratoj veten time. Dhe të tjerët i shoh me dashuri. Bëjeni këtë afirmim vazhdimisht, derisa rezultatet e analizave të ju dalin në gjendjen normale. Ju e keni këtë mundësi ta shëroni veten gjithmonë. Duke ndryshuar mendimet, ju ndryshoni botën. Çdo gjë është mendim, edhe mendimet ndryshojnë. Prandaj, vazhdoni ti dëgjoni këto afirmime të cilat janë në vijim sa i përket shëndetit. Bëj këto afirmime pjesë e rutinës tënde ditore. Thuaj ato në makinë, në punë, përderisa e shikon veten në pasqyrë, ose çdo kohë që ndjen se besimet negative po shfaqen. Trupi im shërohet shpejt. Trupi im është ideal për mua në këtë kohë të jetës. Unë e dua çdo qelizë të trupit tim. Unë jam e mbushur me energji dhe entuziazëm. Unë jam e shëndetshme dhe e plot dhe e mbushur me gëzim. Shëndeti i mirë është i imi tani. Unë e liroj të kaluarën. Unë shkoj brenda dhe lidhem me atë pjesë të vetes që e di si të shërohet. Unë jam i vetmi personi cili ka kontrol mbi shprehit e të ushqyerit. Unë gjithmonë mund të rezistoj diçka nëse unë e zgjedh. Duke mbushur mendjen time me mendime të këndshme, është rruga më e shpejtë për shëndet. Unë lejoj veten time dhe vitalitetin tim të rrjedh përmes meje. Unë jam falendëruese për trupin tim. Unë e dua jetën time. Trupi im përdor relaksimin si një kohë për të riparuar dhe për të rigjeneruar veten. Sa më shumë relaksohem, më e shëndetshme jam. Unë ecë në diell dhe kështu e rigjeneroj trupin tim dhe shpirtin tim. Unë jam e butë me trupin tim, unë e dua veten time. Unë i jap vetes si me leje që të jem mirë. Dhe tani, le të bëjmë afirmime për të dashur veten. Unë jam e vlefshme për dashurin time. Unë jam e dashur dhe e pranuar ashtu si që jam, këtu, tani. Vetdia ime është e mbushur me mendime të shëndetshme, pozitive dhe të dashura.
dhe reflektojmë veten në përvojën time. Dhurata më e mirë që mund t'i jap vetes është dashuri pa kushte. Unë më nuk pres të jem e përsosur që ta dua veten. Unë e dua veten ashtu si që jam. Unë dukem shumë bukur dhe unë ndjehem për mrekulli. Këtu, unë jam bota. Dhe jam e hapur ndaj botës. Dhe pranuese për gjithë të mira. Dashuria është mrekulli. Është një shërim mrekulli bërës. Të dua veten, funksionon dhe bën mrekulli në jetën time. Unë e shoh veten të bukur, të dashur, të pranuar. Unë jam krenare që jam unë. Unë e di se para se tjerët të më duan, unë duhet ta dua veten. Dashuria për veten fillon tani. Unë jam e butë, unë jam e mirë, unë jam kam durim me veten time. Ata rreth meje reflektojnë këtë kujdes për mua. Unë jam personi më i rëndësishëm në jetën time. Unë kërkoj në brendin time që të gjej pasurit. Unë jam tani e gatshme ta shoh bukurin time dhe magjin time. Unë e dua kush unë jam dhe unë e shpërblej veten me mendime dhe lavdrime. Kjo është një meditim për të shëruar artritisin, afirmime dhe meditim nga Louise Hay. Unë e fal veten dhe e liroj veten. Unë jam në udhërfyer nga hynorja dhe jam e mbrojtur gjatë gjithë kohës. Unë besoj procesit të jetës. Unë jam e gatshme të liroj. Unë i mirëpres mrekullitë në jetën time. Cila do gjë që duhet unë ta di, më shfaqet mua në kohën e duhur. Mua më duan dhe unë jam në paqë. E kaluara ka mbaruar. Në pafundësin e jetës ku unë jam, çdo gjë është e përsosur, e plotë dhe e tërë. Unë jam e mbrojtur, dhe gjithë rrjedhe e jetës më suporton mua. Dashuria rrjedh në trupin tim duke shëruar të gjithin. Unë meritoj gjithçka që është e mirë. Unë jam në paqë. Unë e dua dhe aprovoj veten time. Unë jam dashuri. Tani zgjedh të dua dhe të aprovoj veten time, me gjithë zemrën time. Unë i shikoj të tjerët me dashuri. Unë e fal veten dhe e liroj veten. Unë jam e udhërfyer nga hynorja dhe e mbrojtur. Gjatë gjithë kohës.
unë i besoj procesit jetësor. Unë jam e gatshme të lë të shkoj. Unë i mirëpres mrekullit në jetën time. Në çdo gjë që më nevojitet, shfaqet tek unë në momentin e duhur. Unë jam në dashuri dhe paq. E kaluara ka mbaruar. Në pafundësin e jetës ku unë jam, në çdo gjë është e përsosur, e plot dhe e tërë. Unë jam e mbrojtur dhe jeta rrjedh dhe më suporton mua. Dashuria rrjedh në për trupin tim duke shëruar të gjitha sëmundjet. Unë meritoj gjithë shka që është e mirë. Unë jam në paqë. Unë e dua dhe aprovoj veten tim. Unë jam dashuri. Unë tani zgjedh të dua dhe të aprovoj veten tim me gjithë zemrën tim. Unë i shikoj të tjerët me dashuri. Artriti në duar ose gishtat në artrit përfaqësojnë këto ndjenja. Nga këto ndjenja është krijuar kjo sëmundje. Dëshira për të ndëshkuar dhe për të faqësuar. Dhe ndjehen personat që kanë këtë sëmundje sikur janë viktimë dhe sikur gjithë tjerët i kanë fajet, sepse ato ndoshta kanë dhënë shumë nga vetja e tyre dhe nuk e kanë marrë të njëjtën që kanë dhënë. Prandaj, në këtë rast duhet përdorur shumë shpesh afirmimi. Unë shoh me dashuri dhe mirë kuptim. I mbaj të gjithë përvojat e mia në dritën e dashurisë. Unë shoh me dashuri dhe mirë kuptim. I mbaj të gjitha përvojat e mia në dritën e dashurisë. Unë shoh me dashuri dhe mirë kuptim. I mbaj të gjithë përvojat e mia në dritën e dashurisë. Dhe sëmundja e artritit në përgjithësi në gjithë trupin është sepse ndoshta ndiheni të padashur, ndoshta mendoni se nuk ju duan, ka shumë kritika dhe ka inat ose mlef. Dhe kjo krijon këtë sëmundje. Prandaj ne këtë duhet ta ndryshojmë. Çdo gjë është mendim dhe mendimi ndryshon dhe le ta ndryshojmë. Pra nëse keni artrit, do ta përdorni këtë afirmim. Unë jam dashuri, tani zgjedh ta dua dhe ta miratoj veten time. Dhe të tjerët i shoh me dashuri. Unë jam dashuri, tani zgjedh të dua dhe ta miratoj veten time. Të tjerët i shoh me dashuri. Unë jam dashuri, tani zgjedh të dua dhe ta miratoj veten time. Dhe të tjerët i shoh me dashuri. Bëjeni këtë afirmim vazhdimisht derisa rezultatet e analizave dhe ju dalin në gjendjen normale. Ju e keni këtë mundësi të shëroni veten gjithmonë. Duke ndryshuar mendimet, ju ndryshoni botën. Çdo gjë është mendim, edhe mendimet ndryshojnë. Prandaj, vazhdoni ti dëgjoni këto afirmime të cilat janë në vijim sa i përket shëndetit. Bëj këto afirmime pjesë e rutinës tënde ditore. Thuaj ato në makinë, në punë, përderisa e shikon veten në pasqyrë, ose çdo kohë që ndjen se besimet negative po shfaqen. Trupi im shërohet shpejt. Trupi im është ideal për mua në këtë kohë të jetës. Unë e dua çdo qelizë të trupit tim. Unë jam e mbushur me energji dhe entuziazëm. Unë jam e shëndetshme dhe e plot dhe e mbushur me gëzim. Shëndeti i mirë është i imi tani.
unë e liroj të kaluarën. Unë shkoj mbrenda dhe lidhem atë pjesë të vetës që e di si të shërohet. Unë jam i vetmi personi cili ka kontrol mbi shprehit e të ushqyerit. Unë gjithmonë mund të rezistoj diçka nëse unë e zgjedh. Duke mbushur mendjen time me mendime të këndshme, është rruga më e shpejtë për shëndet. Unë lejoj veten time dhe vitalitetin tim të rrjedhë përmes meje. Unë jam falendëruese për trupin tim. Unë e dua jetën time. Trupi im përdor relaksimin si një kohë për të riparuar dhe për të rigjeneruar veten. Sa më shumë relaksohem, më e shëndetshme jam. Unë ecë në diell dhe kështu e rigjeneroj trupin tim dhe shpirtin tim. Unë jam e butë me trupin tim, unë e dua veten time. Unë i jap vetes si me leje që të jem mirë. Dhe tani, le të bëjmë afirmime për të dashur veten. Unë jam e vlefshme për dashurin time. Unë jam e dashur dhe e pranuar ashtu si që jam, këtu, tani. Vetdia ime është e mbushur me mendime të shëndetshme, pozitive dhe të dashura, dhe reflektojmë veten në përvojën time. Dhurata më e mirë që mund të jap vetes është dashuri pa kushte. Unë më nuk pres të jem e përsosur që ta dua veten. Unë e dua veten ashtu si që jam. Unë dukem shumë bukur dhe unë ndjehem për mrekulli. Këtu, unë jam bota. Dhe jam e hapur ndaj botës. Dhe pranuese për gjithë të mira. Dashuria është mrekulli. Është një shërim mrekullibërës. Të dua veten funksionon dhe bën mrekulli në jetën time. Unë e shoh veten të bukur, të dashur, të pranuar. Unë jam krenare që jam unë. Unë e di se para se tjerët të më duan, unë duhet ta dua veten. Dashuria për veten fillon tani. Unë jam e butë, unë jam e mirë, unë jam, kam durim me veten time. Ata rreth meje reflektojnë këtë kujdes për mua. Unë jam personi më i rëndësishëm në jetën time. Unë kërkoj në brendin time që të gjej pasurit. Unë jam tani e gatshme ta shoh bukurin time dhe magjin time. Unë e dua kush unë jam dhe unë e shpërblej veten me mendime dhe lavdrime. Kjo është një meditim për të shëruar artritisin, afirmime dhe meditim nga Louise Hay. Unë e fal veten dhe e liroj vetëm. Unë jam në udhërfyer nga hynorja dhe jam e mbrojtur gjatë gjithë kohës. Unë i besoj procesit të jetës. Unë jam e gatshme të liroj. Unë i mirëpres mrekullit në jetën time. Cila do gjë që duhet unë ta di, më shfaqet mua në kohën e duhur. Mua më duan dhe unë jam në paqë.
kaluara ka mbaruar. Në pafundësinë e jetës ku unë jam, çdo gjë është e përsosur. E plot dhe e tërë. Unë jam e mbrojtur. Dhe gjithë rrjedha e jetës më suporton mua. Dashuria rrjedh në trupin tim duke shëruar të gjithin. Unë meritoj gjithçka që është e mirë. Unë jam në paqë. Unë e dua dhe aprovoj veten time. Unë jam dashuri. Unë tani zgjedh të dua dhe të aprovoj veten time. Me gjithë zemrën time. Unë i shikoj të tjerët me dashuri. Unë e falë veten dhe e liroj veten. Unë jam e udhërfyer nga hynorja dhe e mbrojtur. Gjatë gjithë kohës. Unë i besoj procesit jetësor. Unë jam e gatshme të lë të shkoj. Unë i mirëpres mrekullit në jetën time. Në çdo gjë që më nevojitet, shfaqet tek unë në momentin e duhur. Unë jam në dashuri dhe paqë. E kaluara ka mbaruar. Në pafundësinë e jetës ku unë jam, çdo gjë është e përsosur, e plot dhe e tërë. Unë jam e mbrojtur dhe jeta rrjedh dhe më suporton mua. Dashuria rrjedh në për trupin tim duke shëruar të gjitha sëmundjet. Unë meritoj gjithçka që është e mirë. Unë jam në paqë. Unë e dua dhe aprovoj veten tim. Unë jam dashuri. Unë tani zgjedh të dua dhe të aprovoj veten tim me gjithë zemrën tim. Unë i shikoj të tjerët me dashuri. Artriti në duar, ose gishtat në artrit, përfaqësojnë këto ndjenja. Nga këto ndjenja është krijuar kjo sëmundje, dëshira për të ndëshkuar dhe për të faqësuar. Dhe ndjehen personat që kanë këtë sëmundje, sikur janë viktimë dhe sikur gjithë tjerët i kanë fajet, sepse ato ndoshta kanë dhënë shumë nga vetja e tyre dhe nuk e kanë marrë të njëjtën që kanë dhënë. Prandaj, në këtë rast duhet përdorur shumë shpesh afirmimi. Unë shoh me dashuri dhe mirë kuptim. I mbaj të gjithë përvojat e mia në dritën e dashurisë. Unë shoh me dashuri dhe mirë kuptim. I mbaj të gjitha përvojat e mia në dritën e dashurisë. Unë shoh me dashuri dhe mirë kuptim. I mbaj të gjithë përvojat e mia në dritën e dashurisë. Dhe sëmundja e artritit në përgjithësi në gjithë trupin, është sepse ndoshta ndiheni të padashur, ndoshta mendoni se nuk ju duan, ka shumë kritika dhe ka inat ose mlef. Dhe kjo krijon këtë smundje. Prandaj ne këtë duhet ta ndryshojmë. Çdo gjë është mendim dhe mendimi ndryshon. Dhe le ta ndryshojmë.
Pra nëse keni artrit, du ta përdorni këtë afirmim. Unë jam dashuri, ta një zgjedh ta dua dhe ta miratoj veten time. Dhe të tjerët i shoh me dashuri. Unë jam dashuri, ta një zgjedh ta dua dhe ta miratoj veten time. Të tjerët i shoh me dashuri. Unë jam dashuri, ta një zgjedh ta dua dhe ta miratoj veten time. Dhe të tjerët i shoh me dashuri. Bëjeni këtë afirmim, vazhdimisht, derisa rezultatet e analizave të ju dalin në gjendjen normale. Ju e keni këtë mundësi të shëroni veten gjithmonë. Duke ndryshuar mendimet, ju ndryshoni botën. Çdo gjë është mendim, edhe mendimet ndryshojnë. Prandaj, vazhdoni ti dëgjoni këto afirmime dhe cilat janë në vijim sa i përket shëndetit. Bëj këto afirmime pjesë e rutinës tënde ditore. Thuaj ato në makinë, në punë, përderisa e shikon veten në pasqyr, ose çdo kohë që ndjen se besimet negative po shfaqen. Trupi im shërohet shpejt. Trupi im është ideal për mua në këtë kohë të jetës. Unë e dua çdo qelizë të trupit tim. Unë jam e mbushur me energji dhe entuziazëm. Unë jam e shëndetshme dhe e plot dhe e mbushur me gëzim. Shëndeti i mirë është i imi tani. Unë e liroj të kaluarën. Unë shkoj brenda dhe lidhe me atë pjesë të vetës që e di si të shërohet. Unë jam i vetmi personi cili ka kontrol mbi shprehit e të ushqyerit. Unë gjithmonë mund të rezistoj diçka nëse unë e zgjedh. Duke mbushur mendjen time me mendime të këndshme, është rruga më e shpejtë për shëndet. Unë lejoj veten time dhe vitalitetin tim të rrjedhë përmes meje. Unë jam falendëruese për trupin tim. Unë e dua jetën time. Trupi im përdor relaksimin si një kohë për të riparuar dhe për të rigjeneruar veten. Sa më shumë relaksohem, më e shëndetshme jam. Unë ecë në diell dhe kështu e rigjeneroj trupin tim dhe shpirtin tim. Unë jam e butë me trupin tim, unë e dua veten time. Unë i jap vetes si me leje që të jem mirë. Dhe tani, le të bëjmë afirmime për të dashur veten. Unë jam e vlefshme për dashurin time. Unë jam e dashur dhe e pranuar ashtu si që jam. Këtu, tani. Vetdia ime është e mbushur me mendime të shëndetshme, pozitive dhe të dashura. Dhe reflektojmë veten në përvojën time. Dhurata më e mirë që mund t'i jap vetes është dashuri pa kushte. Unë më nuk pres të jem e përsosur që ta dua veten. Unë e dua veten ashtu si që jam. Unë dukem shumë bukur dhe unë ndjehem për mrekulli. Këtu, unë jam bota. Dhe jam e hapur ndaj botës. Dhe pranuese për gjithë të mira. Dashuria është mrekulli. Është një shërim mrekullibërës. Të dua veten, funksionon dhe bën mrekulli në jetën time. Unë e shoh veten të bukur, të dashur, të pranuar. Unë jam krenare që jam unë. Unë e di se para se tjerët të më duan, unë duhet ta dua veten. Dashuria për veten fillon tani. Unë jam e butë, unë jam e mirë, unë jam, kam durim me veten time. Ata rreth meje reflektojnë
këtë kujdes për mua. Unë jam personi më i rëndësishëm në jetën time. Unë kërkoj në brendin time që të gjej pasurit. Unë jam tani e gatshme ta shoh bukurin time dhe magjin time. Unë e dua kush unë jam dhe unë e shpërblej veten me mendime dhe lavdrime.